Jemi rikthyer në studio, me mua është bashkuar miku emisionin 7-5, Metodi Marku nga Igjeum. Përshëndetje dhe mirëmëngjes Metodi, shumë kënaqësi që u riktheve në 7-5 dhe janë nga ato ditë ku duhesh më shumë se sa kur, sepse po përfundohen në fakt pranvera, po nuk po shohim një ditë me diell ashtu siç duhet që të themi do fillojmë zyrtarisht edhe plazhin. Mirë gjeta fillimisht. Gjithsesi, gjithmonë e them që klima shqiptare është nga klimat më të përshtatshme për arsye sepse të lejon edhe në këto ditë që sapo kemi kaluar periudha dhe me diell, pra ditët kanë qenë të ndara në pjesë. Shtuna për shembull ishte shumë e mirë për të shfrytzuar edhe për plazh. Po. Gjithsesi, duhet të themi që rreshtet e kohëve të fundit kanë shkaktuar probleme për bujqësinë, pasi ranë ndoshta në momentin jo të duhur, ndërkohë që kanë përmirësuar situatën e kaskadës Drimit në veri, pra që ishte problematike, le të themi. Si do të vazhdoj? Kur do të shohim ato ditët me diell që nuk do të presim më surpriza apo çuditëra që do të jetë një rebeshiu në mes të diellit? Po, sakt. Në fakt, për sa i përket le të themi një parashkim afatshkurtër, mendojmë që deri nga mesi i javës që vjen do të mbetemi në një paqëndrueshmëri, që do jetë më theksuar gjatë kësaj jave. Nëse do ndajmë territorin e vendit tonë në 3 pjesë, do thoni që pjesa jugore është ajo që do të jetë më pak e prekur nga vranësirat dhe rreshtit, pra me më shumë periudha me diell gjatë një dite të caktuar se sa qendra e vendit, por sidomos veriu i cili do të jetë më i ngarkuar për sa i përket vranësirave dhe rreshjeve këto ditë, siç kanë qenë edhe në ditët e kaluara. Në afat gjatë do thonim që vera që sapo do të nisim, do të jetë ndryshe nga propozonte versioni i kaluar i parashikimit. Versioni i fundit i parashikimit sugjeron që vera do të jetë për sa i përket temperaturave mbi mesataren e saj shumëvjeçare dhe për sa i përket rreshjeve nën mesataren shumëvjeçare. Do të thotë do të kemi një korrik edhe gusht, një qershor korrik dhe gusht me më pak rreshje, se kishim diskutuar herën e kaluar? Po, herën e kaluar ne prezantuam versionin e atëhershëm të parashikimit të verës, që në fakt sugjeronte që vera... Që ishte shumë larg edhe në kohë. Dhe ai parashikim në atë kohë na sugjeronte një skenar i ngjashëm me verën e kaluar, ku pati shumë ditë me rreshje gjatë verës, që kompromentoi edhe sezonin turistik, ndërkohë që me versionin e ri, ne duket se ky version po humbet, le themi, probabilitet dhe prezantohet si një verë e përshtatshme për sa i përket sezonit turistik. Metodi, pasi të kalojnë këto ditë deri nga mesi i javës tjetër, ditët me shi, do të thotë që hyn zyrtarisht vera? Apo sërish mund të kemi, sepse kujtoj që edhe vitin e shkuar korriku ka qenë shumë i lagësht, ka qenë me shumë rreshje. Mund të kemi të njëjtin skenar, le të themi? Apo është herët për të bërë parashikime kaq të detajuara? Po, është pak herët, por gjithsesi versioni i ri, le të themi, propozon një verë të ndryshme nga vera e kaluar, më pak rreshje, pra më të përshtatshme për turizmin. Gjithsesi, si çdo verë, në një numër shumë të pak ditësh, do të kemi mbas ditëve ato problemet e konveksionit, cilat nga nxeja e sipërfaqes tokës krijohen në mënyrë lokale, sidomos në lugina, rreshje të shkurtra gjatë pasditeve, dhe që mund të jenë edhe problematike, për arsye sepse ato shpesh shoqërohen me erë të fortë, por edhe me rufe. Mund të themi që deri tani jemi në ditë tipike pranvere ku nuk mungojnë rreshjet, po edhe temperaturat janë të larta, se nuk janë ditë të ftohta. Në fakt, për sa i përket pranverës, ose më konkretisht për muajin maj, do thonim që rreshtet kanë qenë mbi mesataren shumëvjeçare dhe temperaturat nën mesatare. Pra, në të dy parametrat, ky muaj maj ka qenë larg mesatares. Ka pasur ndonjë dukuri që ka rënë në sy në këtë periudhë? Po, në këtë periudhë gjatë këtij muaji, në fakt, më saktë të thonim si pranverë, në muajin e kaluar ne patëm le të themi një invazion masash ajrore nga veriu i Afrikës, po me karakteristika shumë të forta dhe në sasira më të larta se sa që patëm këtë muaj. Atëherë patëm një shkarkim të plurit sa raste nga këto masa ajrore nga Afrika, ndërkohë që në këtë muaj, vetëm në këtë javë, pra duke filluar të dielën më saktë, filloi mbritja e këtyre masave ajrore me ngarkesë pluri, por në sasira mesatare, kujtojmë që muajin e kaluar ato ishin me sasira pranë maksimales së vërtetuar ndonjëherë, pranë rekordit. Gjatë ditës së djeshme ka qenë piku i
eventit fundit dhe presim që gjatë ditës sotme kjo prani pluri të vi gradualisht duke u paksuar dhe të kaloj rajonin e Ballkanit drejt Turqisë dhe Ukrainës. Ishte shumë evidente, dallohej? Jo, këtë radhë, meqenëse sasia ishte shumë e ulët se muajin e kaluar, ishte vështirë të dallohej, mund dallohej vetëm në depozitimin mbi objekte, sidomos e objektet e errëta, makinat me ngjyrë të errët, të cilat kur binte shi që mund të dallohej apo jo? Më e dallueshme kur janë sasiera të pakta është kur ende s'ka filluar shiu dhe depozitohet në formë pluri mbi objekte. Mbi objekte. Mirë. Në përgjithësi do të jetë korriku dhe gushti do të jenë muaj të nxehtë? Le të themi e vështirë të thuhet se sa të nxehtë, po do të jenë mbi mesatarin e kaluam qershorin duke marrë në mirëshor që nga java tjetër do të kemi një përmirësim. Pra në total vera pritet të jenë mbi mesatarin e saj për sa i përket temperaturave. Pra hyn tek gjysma e muajve më të ngrohtë, nëse do të ndajmë të gjitha verat. Cilat janë zonat më të nxehta në Shqipëri? Rekordi është në qytetin Stalin, më falin në Kuçov sot, por kur është regjistruar rekordi një me emrin qyteti Stalin dhe ishte mbi 40 gradë, ndjes që s'më kujtohet shifra e saktë, më duket 43, por rekordi është aty, ndërkohë që edhe Gjirokastra, por edhe qytetet tjera si Fieri dhe Tirana dhe Berati regjistrojnë vlera të lartë temperaturave gjatë stinës verës. Ka diçka që duhet kenë qytetarët parasysh? Po, le të themi, në këto ditë, si që thame pak më parë, nëse duan përfitojnë nga moti, është më i përshtatshëm jugu i vendit, se sa qendra dhe aq më pak veriu. Një këshill do të ishte që gjatë pasditeve, pavarësisht se paradite ka qenë mjaft e kthjellët, pa në shqetësim, mbasditeve në zonat kufizuara, sidomos në zonat malore dhe pranë tyre, dhe Tirana bën pjesë në një nga ato qytetet që janë pranë një mali siç është Dajti, gjatë pasditeve mund të zhvillohet një vranësirë lokale dhe shumë intensive dhe mund të shoqërohet edhe me rufe. Në këto raste rekomandohet qëndrimi në ambientet të mbyllura. Pra, në përgjithësisht rekomandohen të kryen aktivitet gjatë paradites dhe të shmanget nëse është e mundur pasditja. Kur ka shumë rufe, cilat janë zonat për shembull që duhet të evitohen me domos, sepse këshilla më e mirë është që qëndroni në ambiente të mbyllura, por ka njerëz të cilët duhet të lëvizin, kanë aktivitet jashtë në terren. Cilat janë zonat më pak të rrezikshme ose detyrat për shembull që duhet patjetër të shmangen? Zonat më të prirura, do të thonim është gjysma lindore e territorit, pra zonat malore, po gjithashtu nuk përjashtohet mundësia që edhe në gjysmën perëndimore të territorit ne kemi fenomene të tilla, por sidomos në verë është gjysma lindore e territorit, e cila pra zonat malore, luginat dhe pra ende pa mbritur në urtësirën perëndimore drejt detit, janë këto zonat të cilat le të themi kanë probabilitet më të lartë që të shkaktojnë rufe gjatë pasditeve. Edhe diçka tjetër metodi, bëjmë dot një ndarje për shembull që mëngjeset apo dreka është me mot më të qëndrueshëm edhe pas dreka, pastaj edhe darka kanë vranësira, apo nuk bëjmë dot një ndarje të tillë në këto ditët që pritet që të ketë rreshje? Po, kjo është një ndarje pothuajse rregull që në përgjithësi gjatë paraditeve moti është në le të themi më i qëndrueshëm, mund të jetë totalisht i kthjellët ose me rreshje të dobta dhe pa të shoqëruar me rufe, ndërkohë që mbasditet ose lokalisht gjenerohen vranësira dhe më pas është rreshje dhe rufe, ose rreshjet e paradites mbasdite bëhen më të theksuara dhe sidomos shoqëruara me fenomenet të konveksionit, pra erë fortë dhe rufe. Se sot dita ishte mirë, mëngjesi ishte i mirë me diell, po nuk e di se sa gjatë do të mbaj. Në Tiranë të paktën. Edhe dje paraditja ishte goxha e qëndrueshme, por mbasditja solli surprizë sidomos në pjesën veriore të vendit, por kjo u zgjat edhe në qendër të vendit, duke përjashtuar këtë radhë jugun. Tirana dje ka qenë në rreshje me intensitet lartë. Po, pothuajse 20 mm u regjistron dje në Tiranë. Ishte shumë kënaqësi që ishe këtu mëngjes me mua në 7:05. Faleminderit, edhe besoj se do të jemi sërish deri në fund të sezonit për të diskutuar edhe më në detaje se si do të jetë vera për gjithë ata të cilët planifikojnë që fundin e korrikut apo kushtin të bëjnë pushime. Faleminderit, uroj një ditë sa më të mbar. Ne do ndalemi në një hapësirë të shkurtër reklamash, më pas me mua në studio do të jetë Florida Kërpaçë, nën kryetarja e lëvizjes rinore për integrim, do të diskutojmë për situatën politike. Për të parë më shumë video të programit tonë, regjistroni tani në YouTube.